Tema e dytë e mësimit në lëndën matematika. Diskutojmë së bashku gjatësia, masa dhe vëllimi. Çfarë do të mësojmë? Nxënësi identifikon njësitë mace përkatëse për matjen e gjatësive. Përdor njësinë e përshtatshme për matjen e një objekti të dhënë. Përdor njësitë matëse për matjen e gjatësive të ndryshme. Gjen vëllimin e masës së lëndëve. Kalojmë tek faqja e mësimit. Në faqen 109 do të hapni librin. Aty do të punojmë. Lidh me shigjet se cilën prej njësive të matjes për emërtimin e shkurtuar të saj me mjetin matës dhe me figurën përkatëse. Shohim është dhënë kolona e parë njësitë matëse, kolona e dytë shkurtimet e tyre, kolona e tretë mjeti matës dhe kolona e fundit janë dhënë figurat. Në fillim lidhim njësinë matëse me shkurtimin e saj. Shohim mililitri, lidhim me ml. Grami me g. Metri me m. Vjen me njësitë të tjera. Shohim kilogramin kg, centimetrin cm. Kilometrin km, litër l, dhe mililitër mm, që e kam bërë këtej sepse u bën shumë vija. Lidhim me mjetin matës, kilogram, e çojmë tek peshorja. Shohim lidhjen e njësive me mjetet matëse të tjera, milimetri me vizore, litri me enën e shkallëzuar, centimetri për sëri me vizore, kilometri matët gjatësia e rrugëve, metri kemi metrin, mililitri kemi një lloj luge. Kemi kilogrami që përsëri një peshore tjetër. Kemi metri, një lloj tjetër metri. Dhe grami që me madhët me peshore. Vazhdojmë me figurat. Dhe lidhim në krahun tjetër. Kemi një rrugë. Me çfar madhët rruga? Cila është figura kemi? Tabelën që tregon barimin dhe fillimin e një rrugë tjetër, një qyteti tjetër, dhe rrugën e masës me kilometra. Vazhdojmë, kemi një pije e cila madhet me enën e shkallëzuar me litra ose mililitra. Elefantin ne mund ta masim, ti masim gjatësinë e tij me një metër. Këpucët mund masim gjatësinë e këpucëve. Me vizore mund ta bëjmë ose metër. Kemi bidonin e ujtë me litra. Pemën që mos masim, mund të masim gjatësinë e pemës me metër. Kemi grur që mund ta peshojmë me peshore, pra me kilogram. Kemi mizën që mund ta masim me vizore me milimetra. Kalojmë të shohim shumë fisha dhe nën fisha dhe njësive matëse. Shumë fisha pra janë më të mëdha, nën fisha më të vegjël. Kilogrami ka si shumë fisha tonin, pra është më madhe, ndërsa si nën fish ka gramin dhe miligramin. Pra nën fishat janë dhënë, një ton barabart me 1000
kilogram. 1 kilogram barabart me 1000 gram. Litri, njësi mace për lëngjet, shumë fishat, dekalitri dhe hektolitri. Nën fishat, decilitri, centilitri dhe mililitri. Disa njësi keni dëgjuar, ndërsa disa dëgjoni për herë të parë. Mililitrin e keni dëgjuar. 1 liter barabart me 1000 mililitra. Shënoj me L. Kalojmë tek njësi tjera. Metri. Shumë fishat, pra më të mëdha. Kilometri, hektometri, dekametri. Ne kemi dëgjuar vetëm kilometrin. Nën fishat më të vogla se metri, centimetri, kemi këtu që e kemi dëgjuar, decimetri dhe milimetri, njësia më e vogël. Kemi dhe këmbimin, 1 metër, 100 centimetra, 1 metër, 1000 milimetra, 1 centimetër, 10 milimetra, 1 metër, 10 decimetra, 1 decimetër, 10 centimetra, 1 decimetër, 100 milimetra, 1 kilometër, 1000 metra, e tjerë, pra sepse këmbimet e njësive matëse mund të ndryshojnë, si pas njësive që përdorim. Shojmë disa këmbime, shumë fishat, kilometri, 1 kilometër, 1000 metra, hektometri, hm, 1 hektometër, 100 metra, dekametri, dam, 1 dekametër, 10 metra. Kalojmë tek nën fishat, decimetri, dm, 1 decimetër, 0.1 metra, pra sepse është 1/10. Centimetri, 1 centimetër, është 1/100 e metrit, pra 0.01 metra. Ose 1 metër, po ta kthejmë mbrapsht, 100 centimetra. Milimetri, pra 1 milimetër, 0.001 metra, sepse është 1/1000 e metrit.